să duci cu ei în agon prin articol. Këtë, îi din ata që mund t'jenë në kuin të avën kulisa. Shkrimi që futi në burg, Dritan Goxhaj, nish luftëtarin e UÇK si pas avokatit të ti, Bashkim Nikola, nuk është as pak në dëm të procesit gjyqësor që po zhvillohet në Hagë, por është një shkrim patriotik. Një lidhje s'ka e për Euro News Albania, i tha se përmendja e dëshmitarve nuk ka asgjë të palishme, pas emrat e tyre nuk janë të fshehur. Them që shkrimi i Dritan Goxhaj, i votuar në Kosovë, në datën 1 dhe 2 janar, në formën e opinionit, ka të bëj me fjalë më mëdheu dhe ne të tjera. Pra na është traktat filozofik dhe juridik. Aty ka thëhet, qëfar bëjmë ne për më mëdheun? Atë që duhet të bëj për dheun e vetë, në një e në Shqiprim betë si njeri u pa njeri. Kjo dhe ato referenda që janë marrë për këta dëshmitar, janë është dëshmitar që njenë botërisht nga bota shqiptare dhe tjera. Se gjyqi nuk është të pshehu, nuk është të shpehu gjyqi. Si pas ti, procesi po politizohet dhe se vet Goxhaj nuk është thirrur kur në Hagë për të dhënë sqarime, as për këtë e as për çështje të tjera. Çfarë dini ju për këtë? Ku e morët këtë dieni? E çfarë keni dashur të thoni me këto? Asnjëherë s'e ka pyetur. Vetëm është marrë në kulisa vendim. Të arrestohet ky njeri dhe të sillet ku jam unë. Se çfarë është ky? Kjo është një vepër penale që politizohet pa të drejtë. Sepse atje në burg është udhëheqja politike e UÇK-s. Ndërsa Goxhaj është në pritje të ekstradimit, avokati i tij njoftoi se janë në proces apelimi, pasi dhomat speciale janë krijuar 2 vite më vonë se Shqipëria të nënshkruante marrëveshjen e ekstradimit me Kosovën. Ne nuk kemi firmosur për dhomën speciale si shtet shqiptar. Nuk kemi si në rastin që kryen një vepër penale në çdo shtet, do përgjigjet sipas ligjeve të atij. Kemi një marrëveshje ekstradimi që është e vitit 2013. Dhomat speciale e tjera me ligj të posaçëm janë krijuar në 2015. Në 2 vjetë më vonë se marrëveshja e ekstradimit. Kjo është pjesë ndaluse. Dhe ne jemi në procedurë apelimi, si pas rregullave të shtetit shqiptarë.